Dëshiroj të përcjell urimet më të ngrohta, më të mira, më të përkushtuara për ju në këtë atmosferë festive. Koha e Krishtlindjeve është koha për të ndaluar dhe kujtuar vitin që kaloi me të gjitha uljet dhe ngritjet e tij. Koha e Krishtlindjeve është koha për të lënë pas një vit dhe të përballesh me vitin e ri me plot shpresë dhe gëzim. Koha e Krishtlindjeve është koha për dëshirat më të mira për ju. Krishtlindjet qellore, shoqëruar nga dashuria, shëndeti, drita, meditimi, gëzimi, heshtja, mirënjohja, paqja, përzemërsia, janë ndjenja dhe virtytet që e bëjnë festën madhështore. Prandaj, ju uroj nga zemra dhe njëherë, gëzuar Krishtlindjet dhe gëzuar vitin e ri 2018 me plot lumturi, kënaqësi dhe paqe. Gëzuar!